Çdo vit në vend regjistrohen rreth 5.000 raste të reja të goditjes në tru, një ndër sëmundjet më të rënda dhe njëkohësisht shkaku më i shpeshtë i mortalitetit. Nga klinika e neurologjisë bëjnë të ditur se goditja në tru nuk përjashton asnjë moshë, ndërsa kanë trajtuar pacient të moshës 14 vjeçare. Sipas mjekëve, ndër faktorët kryesor që ndikojnë në shfaqjen e goditjeve në tru janë sëmundjet kardiovaskulare, duhani, stresi kronik, si dhe ndotja e ajrit. Në Maqedoni kemi rreth 5.000 raste të reja në vit të goditjeve në tru. Jemi vend me incidencë mesatare. Kjo do të thotë 200 deri në 300 të goditjeve në tru në 100.000 banor apo raste të reja të goditjeve në tru. Asnjë nga moshat nuk është i mbrojtur nga goditja në tru. Mund të paraqitet edhe në moshë fëmijërore për fat të keq. Ne në klinik i trajtojmë rastet mbi moshën 14 vjeçare, që për fat të keq edhe ato kanë qenë pacientët tanë më të rinj, tha Anita Arsovoska, mjeke neurologe. Aktualisht në klinikën e neurologjisë ka mungesë të rezonancës magnetike, ku si pasojë pacientët incizimet e tyre i kryejnë në klinikën e radiologjisë. Në lidhje me diagnostifikimin e goditjeve në tru, kemi bashkëpunim me Institutin e Radiologjisë. Megjithatë, duke marrë parasysh numrin e pacientëve, jo gjithmonë marrja e rezultateve është e shpejtë. Në këtë drejtim, kemi një ide që të furnizohemi me një magnet në klinikën e neurologjisë, pasi ata pacientë që kanë nevojë për rezonancë magnetike momentalisht incizohen vetëm në Institutin e Radiologjisë, deklaroi Jovan Bozhinovski, drejtor në klinikën e neurologjisë. Me rastin e ditës botërore të goditjes në tru, klinika e neurologjisë organizoi ditë të hapur ku qytetarët për 2 orë kryen kontrolle pa pagesë në mënyrë që të rritet vetëdijsimi për këtë sëmundje. Vetëm për 1 orë, rreth 50 pacient kanë shprehur interes për kontrolle mjekësore.